Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidina wa Nabiyyina Muhammad, wa ala ahlihi tayyibin tahirin, wa sahbihi al-muntajabin, wa ala jami' al-anbiya illahi wal mursalin. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Falënderimet më të sinqerta janë vetëm për Allahun e madhëruar. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi profetin Muhammad, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit e profetit Allahu xhaleshanhu. Të nderuar dëgjues dhe shikues, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi ju. Në mesin e yjeve që ndriçojnë qiellin e njerëzimit, një dritë që ndron më pranë diellit profetik. E ajo është drita e vajzës së profetit Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Fatimatu Zahra alayha salam. Ajo nuk ishte vetëm bija e tij në lidhje gjaku, por bija e shpirtit të tij. Pasqyrimi më i pastër i moralit, dritës dhe mëshirës që profeti mbarte për gjithë njerëzimin. Çdo herë që profeti e shihte, fytyra e tij ndriçonte, si hëna në mesnat, dhe çdo fjalë që thoshte për të, pra nga profeti për vajzën e tij, buronte nga dashuria hyjnore që i bashkonte këto dy shpirtra. Të dashur dëgjues dhe shikues, pa kaluar në shtjellimin e temës për ditën e sotme, do ju ftoja të ndiqnim së bashku surën Kauthar në këto momente. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Vërtet, ne të kemi dhënë ty o Muhammad sallallahu alaihi wasallam shumë të mira. Andaj, falu vetëm për Zotin tanë dhe thërë kurban. Sigurisht, ai që të uren ty, vetë është fat prerë. Të dashur vëllezër dhe motra, pasi ndoqëm dhe surën e përzgjedhur për ditën e sotme, ku të gjithë ne e dim kuptimin e kësaj sureje që përzgjodha për sot, le të kalojmë në shtjellimin e temës, ku do të flasim rreth pozitës së Fatimatu Zahra alayha salam tek i dërguari i Allahut, tek profeti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duke qenë se në këto ditë, neve të nderuar dëgjues dhe shikues, në vazhdim të emisionit për ditën e sotme, pasi ndoqëm së bashku surën e përzgjedhur për sot, ku të gjithë e dim kuptimin e kësaj sureje, që ka zbritur për vajzën e profetit Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Fatimatu Zahra alayha salam, pikërisht në këtë ditë të martirizimit të saj, do doja që të flisim sot në lidhje me pozitën që kishte ajo tek i dërguari i Allahut, pra Fatimatu Zahra alayha salam, pozita e saj tek profeti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Profeti Muhammad gjithmonë e thërriste atë ummi abiha, nën e babait të saj, duke treguar se dashuria e saj për të nuk ishte vetëm dashuri bie, por dashuri që përfshinte kujdesin, dëmshurinë dhe përkushtimin më të lartë. Kur profeti kthehej nga një udhëtim, ndalesa e tij e parë ishte shtëpia e Fatimes. Dhe kur nisej nga vendi ku ndodhej për të nisur për një udhëtim, vendi i fundit që vizitonte ishte i Fatimes. Kjo tregon pozitën e saj të veçantë tek profeti, një pozitë që askush tjetër nuk e kishte në zemrën e të dërguarit të Allahut, të profetit Muhammad, paqja dhe bekimet të Allahut qofshin mbi ta dhe mbi familjen e tij. Në një hadith të njohur të profetit Muhammad sallallahu alaihi wasallam thuhet: Fatimeja është pjesë e imja. Ai që e zemëron atë, më ka zemëruar mua, dhe ai që e gëzon atë, më ka gëzuar mua. Ky hadith është një dëshmi hyjnore e lidhjes shpirtërore që bashkon profetin me të bijën e tij. Nuk ishte një lidhje e thjesht familjare, por ishte një lidhje që përfaqësonte lidhjen midis risaletit, pra dërgesës, dhe pasardhësisë shpirtërore. Fatimeja, paqja qoftë mbi të, ishte pasqyrimi më i pastër i misionit të tij, të profetit Muhammad, dhe përmes saj pra u
u ruaj trashëgimia profetike në zemrat e imamëve të Ehli Bejtit, paqja qoftë mbi ta të gjithë. Në një hadith të ardhur tjetër nga profeti Muhammed nga Imam Aliu a.s. ku profeti i ka thënë: O Ali, Fatimeja është zemra ime, shpirti im dhe drita e syve të mi. Ajo është amaneti i Zotit tek unë dhe unë jam amaneti i Zotit tek ajo. Sa bukur e ka përshkruar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam pra dashurinë që ai ndjente për të bijën e tij. Nuk ishte një dashuri e thjeshtë, një ndjenjë e thjeshtë, por ishte një pjesë e shpalljes nga ana Allahu xhaleshanhu, një pjesë e vetë misionit të tij, pra e bija e tij. Në të ai shihte vazhdimsinë e dritës, që më vonë do të përçohej te Imam Hasani, Imam Huseini dhe plot 12 imamat e Ehli Bejtit të pastër të familjes së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nëpërmjet Fatimes, Allahu bëri që linja e profetëve të vazhdojnë në formën e imamëve, që janë bartës të diturisë, urtësisë dhe mëshirës hynore. Është nga më të vështira dhe pothuajse e pamundur të përcaktohet vendi dhe pozita e zonjës Fatimah Zahra alayha salam te babai i saj, profeti Muhammed. Dhe është e saktë të thuhet se kjo është përtej aftësisë së penës dhe së gjuhës, analizës dhe shpjegimit, që të caktohet një pikë ose një nivel ose një shkallë e pozitës dhe e vendit të saj të lartë që ajo kishte te babai i saj. Mund ta përmbledhim dhe mund të themi shkurt një gjë. Fatimah Zahra alayha salam kishte zënë vendin më të gjerë në zemrën e babait të saj, të profetit Muhammed, dhe kishte një pozitë të veçantë në shpirtin e tij fisnik. Siç e thamë më parë, sepse ishte kjo ndjesi hynore e zbritur nga ana Allahu xhaleshanhu për ta, sepse nëpërmjet Fatimah Zahra alayha salam do vazhdonte dhe gjeneza e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Profeti e donte atë me një dashuri që nuk i ngjan dashurisë së zakonshme të baballarëve për të bijat e tyre. Pasi kjo dashuri ishte e përzier me respekt dhe me madhërim të madh. Nuk është parë ndonjëherë nga ndonjë baba në botë ajo që është parë nga i dërguari i Allahut ndaj zonjës Fatimah Zahra alayha salam. Dhe kjo nuk buronte vetëm nga ndjenjat toksore që kemi ne me familjarët tanë, por profeti e shikonte vajzën e tij me nderim, me respektim, për shkak të dhuntive që Allahu xhaleshanhu i kishte dhënë asaj, cilësive dhe virtyteve të saj të larta. Ndoshta profeti, paqja qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, ishte i urdhëruar nga Allahu për ta nderuar dhe madhëruar ata, sepse nga Fatimeja do vazhdonte, siç e tham, fjala drita dhe do vazhdonte pra Islami i ardhur nga Allahu xhaleshanhu. Ai nuk linte rast apo moment pa përmendur madhështinë e vajzës së tij, pa dëshmuar për dhuntitë e saj dhe pozitën e lartë që kishte ajo tek Allahu i madhëruar dhe tek i dërguari i tij. Kjo pozitë nuk erdhi se ishte e bija e profetit Muhammed. Le ta sqarojmë këtë pjesë. Kjo pozitë erdhi nga devotshmëria, nga veprat e mira, nga sinqeriteti dhe niyeti i pastër që kishte ajo në adhurimin ndaj Allahut xhaleshanhu. Prandaj dhe pozita e Fatimah Zahra alayha salam ishte e lartë tek i dërguari, njëkohësisht edhe tek Allahu i madhëruar. Në çdo periudhë të jetës së tij, profeti e mbulonte Fatimen me dashuri dhe respekt të jashtëzakonshëm. Kur ajo hynte në dhomë, ai ngrihej në këmbë, e përqafonte dhe e puthte në ballë atë. Kjo ishte shenjë që ai donte t'ia mësonte ummetit, se respekti ndaj Fatimes është respekt ndaj fesë së pastër islame. Fatimah Zahra alayha salam ishte për profetin shembull i një gruaje që përmbledh virtytin, pastërtinë dhe urtësinë. Ai e quajti atë zonja e grave të botëve dhe tha, në ditën e gjykimit, Zoti do të zemërohet me ata që e kanë zemëruar Fatimen. Ky hadith e vendos Fatimen në një pozitë të shenjtë që përfshin ndërmjetësimin, mëshirën dhe dritën hynore. Zemërimi i saj është zemërimi i Zotit dhe kënaqësia e saj është kënaqësia e Zotit. Në këtë mënyrë, ajo bëhet ura që lidh dashurinë e Zotit me dashurinë njerëzore. Transmetohet nga Aisha bint Talha, pra gruaja e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, e cila ka thënë, nuk kam parë askënd që të ngjante më shumë në të folur dhe në sjellje me të dërguarin e Allahut se sa Fatimeja.
Kur ajo hynte tek ai e priste me ngrohtësi, i puthte duart dhe e ulte në vendin e tij. Kur hynte ai tek ajo ngrihej për ta pritur, i puthte duart dhe e priste me ngrohtësi, njësoj siç babai e priti atë, edhe ajo e priste njëkohësisht në të njëjtën mënyrë dhe babain e saj. Buzal el-Hervei e pyeti Husein ibn Ruhiun, sa bia pati i dërguari i Allahut, dhe tha 4, dhe më pas e pyeti, cila prej tyre ishte më e mira, dhe i përgjigjet Fatimeja, dhe përsëri e pyet, pse ajo ishte më e mira, ndërkohë që ishte më e reja në moshë dhe kishte më pak shoqëri me të dërguarin e Allahut, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ta dhe mbi familjen e tij, dhe i përgjigjet në këtë mënyrë sepse në të ka 2 cilësime të cilat Allahu e veçoi. E para, ajo e trashëgoi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe e dyta, pas ardhësit e të dërguarit vijnë pastaj. Dhe Allahu nuk e veçoi veçse për këtij fakti, por e veçoi edhe për sinqeritetit që ajo pati në qëllimin dhe niyetin e saj në adhurimin e Allahut xhaleshanhu. Në të gjitha këto transmetime, kuptohet se Fatimatu Zahra alayhis salam ishte njeriu më i fortë me pejgamberin dhe lidhja mes tyre ishte si lidhja mes pjesës dhe tërësisë. Dashuria, butësia dhe harmonia që ajo kishte në veten e saj kishin arritur kulmin dhe këto ndjenja të bukura e bënin që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam të gjendej tek vajza e saj për hrin e qetësisë, e harmonisë dhe të butësisë. Nuk është për të çuditur se profeti Muhammed ja mësonte asaj veprat më të mira, moralin më të lartë dhe njohuritë më të pastra. Ajo përfitonte diturinë hyjnore nga burimi më i pastër, mësonte urtësinë me një zemër të gjerë dhe një mendje të mprehtë. Dhe megjithse kishte pak mundësi të transmetonte dijen për shkak të rrethanave të asaj kohe, janë transmetuar disa shembuj dhe le t'i ndjekim se më poshtë. Një grua i shkoi tek Fatimetu Zahra alayhis salam për të pyetur në emër të nënës së saj, që ishte hutuar për një çështje të namazit. Fatimeja ju përgjigj. Gruaja pyeti përsëri dhe përsëri, derisa në të 10-ën herë dhe më pas ndjeu turp dhe tha, nuk dua të të shqetësoj më o e bia e të dërguarit të Allahut. Dhe Fatimeja i përgjigjet kështu gruas, pyet sa të duash. A nuk do t'i dukej lehtë dikujt të ngjitej me barë të rënd mbi një shtëpi, nëse do t'i jepej për këtë 100.000 dinar? Ajo përgjigj, po, do t'i dukej e rënd. Dhe Fatimeja tha, unë për çdo pyetje shpërblehem më shumë se ajo që gjendet mes tokës dhe arshit me pega. E kam dëgjuar babain tim të thotë, dietarët nga shia jon do të ngrihen ditën e gjykimit, do t'u jepen rroba nderi sipas diturisë dhe përpjekjes së tyre për udhëzimin e robëve të Allahut. Më pas Allahu do të thotë, këta janë njëtimët që keni kujdesur dhe mësuar. Tani zbukurojeni me rrobat e dijes që u dhap në dynja. Po ashtu transmetohet nga Jezid ibn Abdul Malik nga babai dhe gjyshi i tij teksa thon, hynte Fatimeja alayhis salam dhe ajo na përshëndeti e para. I thash, erdha për të kërkuar bekim. Ajo tha, më ka treguar babai im se kush përshëndet mbi mua dhe mbi të 3 ditë me radhë, Allahu ja bën të detyrueshëm xhenetin atij personi. Dhe i thash, edhe gjatë jetës suaj apo vetëm pas vdekjes suaj? Dhe Fatimatu Zahra alayhis salam i thot, ai që na përshëndet ne do të ketë këtë mirësi edhe gjatë jetës son, edhe pas vdekjes son. Dhe këtu të përmend të nderuar dëgjues dhe shikues ndarjen fizike të profetit nga vajza e tij dhe si e jetoi e përjetoi ajo. Pra ndarja fizike e profetit nga kjo botë, lidhja e tyre kurse si nuk është kuptot. Fatimeja nuk u nda nga kujtimi i tij, dhe çdo kujtimi i profetit Muhammed e mbushte atë me mall, por njëkohësisht me krenari dhe qetësi shpirtërore. Ajo qante jo nga dëshpërimi, por nga dashuria që nuk mund të ndahej nga shpirti i saj. Ajo ndjente ende praninë e babait të saj në çdo lutje, në çdo frymëmarrje, dhe kjo e mbajti dritën e profetësisë të gjallë në shtëpinë e saj të vogël, e cila ishte vendi i zbulesës, urtësisë dhe nderit.
Të dashur vëllezër dhe motra, në mbyllje të emisionit për ditën e sotme, do doja t'ju kujtoja se nëse duam të kuptojmë plotësisht dashurinë profetike, duhet të shikojmë marrëdhënien e profetit me Fatimatun Zahra alayhis salam, sepse në dashurinë për të bijën, profeti i tregon njerëzimit se sa e lartë është vlera e gruas në Islam dhe se si në zemrën e mëshirës hyjnore qëndron figura e nënës, e bijës dhe e gruas besimtare. Nëpërmjet Fatimes, profeti na mësoi se dritat hyjnore nuk shfaqen vetëm në fjalë e ligje, por në zemrat që janë pasqyrë të dashurisë së Allahut. Dhe në përfundim të temës për ditën e sotme, do ju thoya hadithin e ardhur nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ku thotë: kënaqësia e Fatimes është kënaqësia ime dhe kënaqësia ime është kënaqësia e Zotit. Çdo besimtar që e njeh Fatimen e kupton se ajo është pasqyra e profetit dhe kush e don atë ka dashur profetin e Allahut dhe ai që don profetin e Allahut ka dashur Zotin e gjithësisë. Në këto momente të nderuar dëgjues dhe shikues, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe beqati të Allahut qofshin mbi ju.